Në ambientet e bibliotekës Sadik Tafarshiku në prag të përvjetorit të 16 të pavarësisë së Kosovës është bërë përzgjedhja lexuesve të vitit 2023, teksa u hapë dhe ekspozitë me artikuj të gazetave që u botuan në vitin 2008. Drejtoria bibliotekës Seuta Demiri ka treguar se përzgjedhja e më të mirëve ka qenë e vështirë pasi ka pasur shumë të rinj të cilët ju kanë përkushtuar leximet. Ky aktivitet sot është simbolik ku do të ekspozojmë gazeta ditore që kanë shkruar për pavarësinë e Kosovës në vitin 2008 dhe atmosferën e asaj kohe kur u shpall pavarësia para 16 viteve. Si dhe zgjedhim lexuesit më të mirë, e kemi pas shumë vështirë të zgjidhim lexuesit më të mirë, pasi që konkurenca është shumë e madhe dhe numri lexuesve në bibliotekë shkon gjithherë duke u rritur. Drejtoresha e Kulturës, Rinisë dhe Sportit Xhemile Murati Shabani ditën e pavarësisë ka cilësuar si ditë e rëndësishme për historinë shqiptare. Ndihet që në kuadër të aktiviteteve tona çdo herë vendin më të rëndësishëm e zën pavarësia e Republikës së Kosovës, si çdo vit, edhe këtë vit biblioteka e qytetit me një aktivitet mjaft të rëndësishëm, po e shënon këtë datë të veçantë. Përpos shpalljes së lexuesve të vitit që frekuentojnë në bibliotekën e qytetit dhe që zgjedhin zakonshëm ndër më të lexueshmi që janë në bibliotekën e qytetit, biblioteka e qytetit po na rikthen, po na rikujton që çdo herë kemi në kujtesën tonë, mirë po megjithatë në këto data të veçanta gjithmonë i rikujtojmë manifestimet tona të veçanta që me të vërtet kam pasur një ndikim të madh të ne si popull, duke pasur parasysh që popullin me të vërtet në rrethana të ndryshme historike ka përjetuar mjaft për vështirësi, e sidomos pas viteve të 90-ta, na janë mohuar edhe të drejtat themelore për ekzistencën tonë si njerëz, si banor të përhershëm të këtij vendi. Mirë po, lufta e fundit e ushtrisë shlirimtare të Kosovës e bëri një kthesë të madhe, pas vuajtjes dhe sakrificave të shumta që kishte ky popull, lotit të nënave, vrasje, dhunime, popullsisë civile, të fëmijëve pajkursyer, as fëmijët, as pleqt, me luftën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, u kthye edhe orientimi faktorit ndërkombëtar, dhe në vitin 1999, Kosova frymoi lirshëm dhe një ëndër e shumë pritur u bë realitet në vitin 2008, në 7 muaj shkurt konkretisht të vitit 2008, ku në kuvendin e Republikës së Kosovës u lexua deklarata e pavarësisë së Republikës së Kosovës, u votua nga deputetet e kuvendit kjo deklarat që Kosovën e bëri shtet të pavarur dhe sovran. Lexuesit më të mirë për vitin 2023 u shpallën Venis Mjaku, Pavarësi Arifi, Sami Jahiu, Fatmire Musliu, Vjolca Veseli dhe Adve Hajimusa. Fatmire Musliu dëshmon se pasioni për leximin nuk një mosh. Ajo tregoi se pavarësisht obligimeve tjera, gjithmonë gjen kohë për lexim, teksa inkurajon të rinjët por mos i iku leximit. Un jam shumë e lumtur që e ku marr për herë dytë këtë mirënjohje. Gjithherë kam pas pasion leximin, si e vogël kum lexu shumë, edhe që këtë pasion kam përcjell edhe tan këto vite. Un kënaqem kur ta lexoj një libër. Kisha qenë më e lumtur çdo shpërblim mi fitu trit. Se ata e nardëmëria jon, prandaj edhe shfrytëzoj rastin me ju vuru pavarësin juve, ditën e pavarësisë edhe gjithë popullit shqiptar. Unë jam nënë e 3 fëmijëve të rritun, kam obligime familjare, jam edhe një farë biznisi temin e kam, mirë po pasioni edhe qefi për lexim i arrin gjitha. Mund me gjetë disa minuta ose disa orë mrena ditës edhe me lexuar me knaq shpirtin tem. Pranda ju preferoj edhe trive që ata mujnë edhe ma shumë me gjithë se janë ma të angazhun me studime, me mësime, me mirë po nëse don arrin qdo qa. Biblioteka Sadik Tafarshiku për vitin 2023 ka pasur rreth 3000 lexues.